Pastrimi i parave është vepra penale më e shpeshtë e regjistruar gjatë vitit 2024. Këtë e bën të ditur Prokuroria e Përgjithshme në raportin vjetor dorëzuar Kuvendit të Shqipërisë. Veprat penale kundër pastrimit të parave tregojnë rritjen më të lartë prej 59%, falsifikimi i monedhave dhe letrave me vlerë 48%, krimet në fushën e doganave 40%, si edhe veprat penale në lidhje me veprimtaritë bankare dhe financiare 33.3%. Organi i akuzës bën apel për forcimin e mekanizmave ligjor për parandalimin e krimeve që kanë shënuar rritje. Një rritje të konsiderueshme të procedimeve të regjistruara vërehet edhe në vepra penale kundër personit, si veprat kundër lirisë së personit 30.6%, krimet seksuale 30%, krimet kundër jetës të kryera me dashje 21.7%, veprat penale kundër fëmijëve, martesës dhe familjes 18.4%. Gjatë vitit 2024, Prokuroria e Përgjithshme thotë se ka trajtuar 61.000 çështje me një rritje 10.6% në krahasim me 2023-shin.